Përshëndetje. Sot si kur më parë kemi menduar një shfaqe pak më ndryshe nga shfaqet e më parshme. Do të shihni një punë tremujore me artistë të vigjil të cilët janë lodhur shumë për të dalë në skenë. Dëshira më e madhe e tyre është të ju bëjnë krenarë dhe të ju përcjellin disa numra koreografik plot emocion. Në skenë edhe mund të gabosh, por e rëndësishme është që këta fëmijë po rriten me një frymë artistike. Përpara se të fillojmë, donim t'ju komunikonim diçka shumë të rëndësishme. Rrugëtimi i World of Dance Studio përfundon këtu. Për t'ia lënë vendin krijimit të Dansen Academy. Kjo logo e re i përshtatet më së miri arritjeve dhe synimeve tonë. Shikim të këndshëm.